Grupi parlamentar i Partisë Socialiste zhvilloi sot mbledhjen e javës së fundit të këtij sesioni. Natyrisht e gjithë vëmendja është tek ajo çfarë do të ndodhë me reformën zgjedhore, me votën e emigrantëve dhe Harrisit. Ende nuk ka asgjë të qartë. Socialistët kanë bërë propozimet e tyre, por sërish ka diskutime në grupin politik, edhe pse u tha se ka një farë dakordësie sa i përket votës diasporës, ende nuk ka asgjë të zbardhur për të gjithë ata që janë të interesuar për të ditur se si kush do të votoj nga ana e diasporës, apo nëse qytetarët do të kenë mundësi të zgjedhin vetë deputetet e tyre, apo sërish do të jetë Harrisi që do të jetë pengesa që qytetarët të vendosin se kush do të jenë deputetët e kuvendit të Shqipërisë, por këtë sërish do ta kenë në dorë kryetarët e partive. Eksila Sheu është në këtë lidhje të drejtë për drejtë për të mësuar më shumë çfarë është diskutuar në grupin parlamentar të Partisë Socialiste. Eksila. Mirëmëngjes Esmeralda, siç e the edhe ti këtë fillim jave në ndrejtimin e Bledi Çuçi, sekretari i grupit parlamentar të shumicës parlamentare, pra Partisë Socialiste, deputetët janë mbledhur dhe një nga çështjet kryesore, për mos thënë kryefjala politike, në fakt janë bisedimet mes Partisë Socialiste dhe Demokratike sa i takon reformës zgjedhore, duke marrë parasysh se pati një farë shpresë ditën e premte në kryesinë e kuvendit, në grupin e dialogut për votimin në seancën e fundit plenare. Ditën e sotme Bledi Çuçi bërë me dije deputetve se diskutimet sa i takon reformës zgjedhore me opozitën janë në nivel politik dhe ende nuk ka një konkludim përfundimtar sa i takon kësaj çështje. Dy janë çështjet kryesore në fakt për cilat po diskutohet me opozitën. E nëse për të parën parimisht është rënë dakord sa i takon votës emigrantëve, ku nuk do të ketë më votim në fakt vetëm të qytetarëve rezident që banojnë dhe jetojnë jashtë territorit të Shqipërisë, por të gjithë qytetarët që ditën e zgjedhjeve ndodhen jashtë vendit, mjaftojnë të dërgojnë një kërkesë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe mund të dërgohet me post fleta e votimit, ndërsa sa i takon çështjes së Harrisit, palët ndahen në mënyrë kategorike. Partia Socialiste në fakt ka propozuar një draft i cili është depozituar në kuvend ku për të fituar mandatin me vot parapëlqyese për të gjithë kandidatët të cilët janë poshtë listës së sigurt nga ana e kryetarit të partisë, ajo që konsiderohet si listë e hapur dhe do duhet të marrin votat e tyre parapëlqyese, është aktualisht 10.000 vota, socialistët propozojnë 7.000 vota, kjo gjë në fakt u refuzua në mënyrë kategorike nga Yrt Bylykbashi si përfaqësues i opozitës ditën e premte. Palët janë duke diskutuar për një formulë mikse, ashtu siç e parashikon dhe kushtetuta, dhe këtë gjë e bëri edhe me dije Yrt Bylykbashi si përfaqësues i pakicës parlamentare, ku 1/3 e listës të jetë e mbyllur, ndërsa 2/3 të jenë të hapura. Diskutimet janë ende në nivel politik, janë duke diskutuar ekspertët e secilës pal, por padyshim edhe palët politik, pasi nëse politika i gjen gjuhën, atëherë është më e thjeshtë edhe për ekspertët për t'i zbatuar në letër gjitha rekomandimet apo propozimet e secilës pal. Megjithatë, palët kanë kohë deri ditën e premte, kur është seanca e fundit plenare, për të vendosur se si do të jetë formula me cilën do të veprohet sa i takon kësaj çështje. Nëse do të kemi një konkluzion pozitiv, pra një produkt pozitiv gjatë këtyre ditëve, ku janë edhe vendimtare duhet tënë. Ditën e njëjtë është seanca plenare e parë dhe ditën e premte është seanca e dytë plenare dhe e fundit për këtë sesion parlamentar. Duke qenë se ka një sër aktesh dhe projekt ligjes, por po ashtu edhe raporte të institucioneve të cilat ende nuk kanë përfunduar raportimin në kuvendin e Shqipërisë, është menduar që seancat plenare të jenë në dy ditë, ditën e enjte dhe ditën e premte. Ditën e premte do të jetë edhe votimi i të gjitha projekt ligjeve, por po ashtu edhe një ndër to reformës zgjedhore. Nëse do të kemi një produkt pozitiv, ditën e premte projekt ligjet që janë në rendin e ditës, por gjithashtu edhe reforma zgjedhore do të votohen në kuvendin e Shqipërisë, duke i dhënë mundësi kështu së pari shqiptarëve që jetojnë dhe punojnë jashtë vendit për të votuar në zgjedhjet parlamentare të 2025-s, e së dyti sa i takon çështjes listave dhe nëse do të kemi Harris apo do të hiqet fare dhe do të kemi pra pragun kushtetues, siç kushtetuta parashikon me 1/3 të mbyllur të listës për deputet që vendoset nga kryetari i partisë dhe 2/3 të gjithë kandidatët që janë në listën më poshtë do duhet të luftojnë pa patur një prag fiks, por secili prej tyre
kush ka më shumë vota para pëlqyese në zonën ku kandidon. Në seancën e ditës së enjte, në rendin e ditës janë parashikuar në fakt edhe dy interpelanca me dy ministra të qeverisë Rama, saktësisht ministrin Mete dhe Gonxhej, ndërkohë janë disa institucionet pavarura siç thash më lart që do të raportojnë pasi kanë mbetur ende pa raportuar në kuvendin e Shqipërisë dhe disa projekt ligje të cilat janë të rëndësishme, duke nisur nga policia e shtetit, por edhe ligji sa i takon rregullimit, prodhimit, tregtimit dhe zhvillimit të armëve. Në fakt një projekt ligji i cili kaluar vetëm javën e kaluar me procedurë të përshpejtuar nga ana e kuvendit të Shqipërisë në procedurat parlamentare, fillimisht në komisione dhe më pas në kuvendin e Shqipërisë ditën e enjte pas kërkesës së Këshillit të Ministrave, një kërkesë në fakt kjo që lindi në shkurt të këtij viti në kohën kur në Shqipëri u mbajt samiti për Ukrainën dhe Volodymyr Zelensky, presidenti i Ukrainës, deklaroi se Ballkani do duhet pra vendet e Ballkanit Perëndimor të prodhojnë vet armë dhe një nga vendet që do të prodhojë vet armë të jetë edhe Shqipëria. Edhe ky është një projekt ligji i cili pritet të votohet gjatë kësaj jave, duke përmbyllur në këtë mënyrë ditën e premte edhe sesionin parlamentar përpara se në muajin gusht ligjvënësit të pushojnë, ndërsa javën e parë të shtatorit në datën 2 do duhet të kthehen në sesionin e ri parlamentar dhe mjaft të rëndësishëm për shkak se do të jetë edhe një vit zgjedhor që do t'i presë përpara. Falenderoj Eksela.